Baja është lloj politikani i cili ka vdekur politikisht. Do thot ai është i pakallur akoma sepse në thelb politika ty të mban gjallë në momentin që ti je fitimtar. E disa politikan lidera potencial janë zhdukur gjatë rrugtimit politik. Pse? Sepse nuk kanë pasur kaos, nuk kanë pasur vokacion, nuk kanë pasur mbështetje, sepse ka disa njerëz ose disa lidera të cilët asnjëherë nuk e mbushin dot popullin, nuk krijojnë bindje. Nuk ngjisin. E shikojnë plus i Basha është shumë i ngurtë. Domethënë ka atë prerjen e diplomatit kur nuk duhet të jetë diplomat kur garon për oficin e kryeministrit, i cili duhet të jetë totalisht ekstrovert, edhe duhet të jetë në teren. Duket sikur këtë situatë Basha po e shfrytëzon. Po Basha do ta shfrytëzoj sepse i ka ardhur lapsi te dera tash është logjike. Është shfrytëzim politik apo financiar kjo që bën? Kjo është. Po tash këtë nuk mund ta them dot, unë dyshoj se vetëm politik nuk është. Në çfarë? Pse nuk është politik, se s'do të markohen edhe zotris, nuk është politik për vetëm në arsye sepse një, ke një vit e gjysë është dukur, domethënë nuk e di më njëri kush je e gjitha, domethënë kauza jote edhe sigurt jetë më e mira në botë është zvetmuar totalisht sepse ti je një vit e gjysë në arrest. E dyta është ti je rezulton kryetari i Partisë Demokratike kur ti ke dhënë ndërheqjen dhe ai që është vendosur edhe ai që është vendosur pas te pa votat e Këshillit Kombëtar, po është bërë me emërim del dhe un autorizim dhe më fal autorizim del dhe thotë unë ndiem kryetari i PD-s, unë mund të ndiem dhe Spider-Manin. Po kjo do të s'mbën mua Spider-Manin, edhe puna e tij zotris. Ai ndiet kryetari i Partisë Demokratike, po kryetari i Partisë Demokratike do të zgjidhësh zotri.